Elusim Zotin e madh që të na ruan dhe të na ban fitimtar në këtë botë dhe në ahiret. Qëllimi besimtarit në këtë jetë është që të madhron Allahun e madh. Qëllimi besimtarit është të ketë frikë Zotin dhe të afrohemi Allahut. Dhe qëllimi final është që besimtarit jetë fitimtar. Kush prej neve nuk donë mu kanë fitimtar të Zoti madh? Nuk ka kërkush, gjithë na jemi ata që dojmë të jemi fitimtar. Thëtë Allahu në Kur'an, vë kjane haqqan alejna nësër el mu'minin, dhe Allahu i ka premtuar fitore të vërtet, të sigurt, atyre besimtarve që besuan Zotin e madh. Inna lanën suranna rusulina wa alledhina amanu fil hajatit dynja, ne i rujtëm, i mbrojtëm, i dhanë fitore atyre pengamberve të Allahu dhe ata që besuan pengamber. Ne që besojmë Allahun dhe pengamber, ata fituan Muhammedi a.s., Ibrahimi a.s., Nuhi a.s., gjitha ta se ishim besnik në besimin e tyre. Të nderuar vëlezër, a jemi besnik në besimin ton edhe a dojmë t'jemi besimtar, fitimtar na në bot, në këtë bot dhe në ahiret? Atër të besojmë Allahun ashtu si shmeriton, si shtot Zoti në shuma jetë, në nëzit, ja ju helledhina, amenu, aminu billa, o ju që kini besuar, besoni. Na që kemi besuar, për në tërhe gëvërejtjen që t'jemi ma afer Zotit në besim. E në besim me qenë ma afer Zotit dhe me qenë fitimtar, muslimani duhet me kërku ndim nga Allahu. Vazhdimisht duhet me kërku ndimin e Allahut, që Allahut na fërcon në këtë fe se mujna me deviju në gjdo moment. Dhe ne me rahmet Allahut e kemi pranuar islamin, me rahmet Allahut jemi musliman, me rahmet Allahut jetojmë dhe me rahmet Zotit dhe të rinjallemi. Prandaj, masi me rahmet Zotit, atër duhet me kërku prej Allahut që Allahut na fërcon në këtë fe. E dyta, fitore të Zoti i madh, Allah i ban fitimtar të ata që besojnë, ata që e kërkojnë ndimin e Zotit. E dyta, ata që mbështeten të Zoti, mësë mbështet të krijesat, sa ata jënë të dopt, po mbështetot e Allahu sa është më i fort. E Allahu të mjafton, si që i ka mjaftuar pengamberve dhe neve dhe të na mjafton, me shumë argumente në Kur'an që ka përmen Allahu subhanu wa ta'ala. Prandaj, fitimtarjen ata, që ka mbështetën në gjdo ko dhe në gjdo moment të ka Allahu subhanu wa ta'ala. Dhe baza e fitores është mos dyshimi në fitoren e Zotit. Ka shumë musliman e fal namazin e lexon Koranin dhe dyshon suksesin dhe fitores e Zotit. Prandaj dyshimi është imani dobët i joti, se ti nuk ke mbështetje në Allah, ti nuk ke durim në adhurimet që i ban për Allahun e madh dhe ti nuk shpreson në fitoren e Zotit. Prandaj muslimani vazhdimisht duhet me pas mbështetje, me kërku ndihmën e Zotit dhe me madhruar Allahun subhanahu wa taala. Dhe elementi i dytë që është na porositën ulemaja, kush don me qenë fitimtar, duhet innahum lahum mansurun, ata janë të cilët shtylla e fitores është për besimtarët, ata që e madhrojnë Zotin dhe i bëjnë ibadet. Ata që i bëjnë ibadet Allahut e dëshmojnë faktikisht besimin e tyre dhe përkushtimin e tij e tyre ndaj madhnisë Allahut. E ata që e madhrojnë Allahut e vërtetojnë besimin, tevekulin, mbështetjen, shpresën në Allah dhe frikën ndaj madhnisë Allahut subhanahu wa taala. Prandaj largimi nga adhurimet, nga ibadetet, të largon nga fitoria e vërtet në dynjë dhe në ahiret. Prandaj sa herë që ummeti është larguar nga ibadetet, nga namazi, nga adhurimet e ndryshme që janë esenciale që kërkon Zoti nga ne, do të thotë ata njerëz e kanë humbër fitoren në këtë dynjë dhe në ahiret. E treta, Allah i jep fitore atyre që bëjnë dallim mes atyre që besuan dhe zbesuan, mes besimtarve dhe jo besimtarve. E femen kane mu'minen, kemen kane fasika, a janë të barabartë atë që kanë besuar dhe s'kanë besuar. Prandaj fitoria është pozicioni jotë me nejtë me vlezrit e tu, mi përkra vlezrit e tu, mi rujt vlezrit e tu, e jo me nejtë me ata që ka e trahtuan Allahun dhe pengamberin dhe me sa thonë sa të e në burat mirë dhe të e në të meqëm. I meqëm dhe burat mirë dhe fitimtarjen ata që ka e ruajnë njëni tjetrin, e ruajnë nderin, e ruajnë moralin, e ruajnë besimin, e ruajnë pasurien, e ruajnë unin e besimtarit dhe vazhdimisht janë në mbrojtjen e vlezrëve të tyre. Dhe mbrojtja e funit me qenë fitimtar është mbrojtja prej haramave, me më largu prej haramave. Elusim Zotin e madh që Allahut na ban fitimtar me besim ndaj madhnisë ti të paluhatshëm vazhdimisht, duke mbështetur në ndihmën e tij, duke mbështetur në fuqinë e Allahut subhanahu wa taala
e lusim Zotin e madh të na bën fitimtar, duke bërë vepra të mira dhe duke madhruar Allahun në çdo kohë dhe në çdo vend vazhdimisht. E lusim Zotin e madh që ne të ruajmë vetveten dhe vëllezërit tan, dhe e lusim Zotin e madh të jemi fitimtar, duke larguar prej veprave të shëmtuara, prej harameve, dhe duke bërë vepra të mira.